të gjithë e ndihmojnë pasanikun dhe milionerin, ama pak kush e ndihman fukaran, i cili atë mirë atë ndihm të këthen veç me falimin dhe Shumë kush e ndihman milionerit, ama pak kush fukaras që veç të këthen falimin dhe Kjo është fjale urt e dobeshme, kuna praktikisht e shojmë njëtën tonë se disa njerëz aq lakmin e kanë në shpirt sa mas njerëzve vrapojnë mas njerëzve që kanë interesa prej tyre të caktuara vrapojnë atë shumë mi u ndihmu e mi u bësqesh me ne me ta ju përgjigjën telefon e qelin telefonin le shkojnë termine para kohës i mirë këpritin ju bësqesh e një shkojnë sy kur të flasin atë atjert pse? sa e është milionarë thjesht ka interes, nuk është patjetër vetëm interes të parave. Edhe kundë ta të njerëz që shohim të cilët kur an pyetja minimo aty i cili ka nevojë, aty i cili është i varfër, çfarë është fukara, nuk e bëni gjatë gjat të tillë. E neglijan, Ik prej tij, ja mbyll telefonin. Nëse e përshëndet ai fukaraja në rrugë, ky bën se s'pesh, të vozit makinën, nuk e ka thënë përshëndetjen. Ose veç majtë e gishtave dorës, ja kap, ja zgat pak ati fukaras, nuk është mirë. Ti duhesh me qenë vetja jote. Jo mi respektu njerëzit me interesat të caktuara, me prapavija caktuara. Ti je vetja jote, bohon vetja jote. Njerëzit me parime janë njerëzit ma të rëndësishëm njët I cili, njerë me parime kur është, a i cili, parimet e veta nuk i shkel, edhe nëse është pytje interesi vetë personal. është në gjendje me elon punën, është në gjendje mos më hymë punë, është ngjendje me hi keç, është ngjendje mos më marr mos më pranu pas vetëm e vetëm mos më shkel parimet e veta. Këta njerëz janë të respektuar. Jo ata të cilët për një interes dunjas janë gjendje me bojë çdo gjë. Andaj kem kujdes të sillim me, me gjithë secilën e njëjtë pa marr parasysh postin, pasurinë, pozitën edhe emrin e tij.